alkoholi shkatëron zemrën. Dëshiroj t'ju përcjell këto të dhëna nga Universiteti i Vjetër i Harvardit. Këto të dhëna janë në përputhje me dy hadithe të profetit Muhammed Mustafa, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të. Në një studim të këtij universiteti, që u zhvillua në mesin e vitit 2015, u zbulua gabimi i studimeve të mëparshme, të cilat patën thënë se konsumimi i alkoolit me përkore forcon zemrën. Studimi konstatoi se konsumimi i alkoolit, qoftë edhe shumë i pakt, nuk mund të jetë ilaç për zemrën, por përkundrazisht shkakton shqetësime në sistemin e veprimtarisë së zemrës. Ai mund të shkaktojë edhe infarkt, veçanërisht tek të moshuarit. Universitetet e tjera u përpoqën që ta justifikonin konsumimin e alkoolit nëpërmjet studimeve të nxituara që i përhapën në revistat ndërkombëtare. Ato thoshin se konsumimi i dy gotave alkool nga meshkujt çdo javë dhe një gotë nga femrat e bën aktive zemrën. Mirë, po pas një mbikëqyrje të gjatë të atyre që pinin alkool me përkore, u sqarua se ata u goditën me sëmundje vrasëse pas një moshe të caktuar, e veçanërisht pas moshës 65 vjeçare. Studimin e ri e ka përhapur revista Circulation numri 6 viti 2015. E vërteta shkencore që e eksperimentuan dietarët të 4400 personave në moshë të madhe thotë: edhe sasia e balancuar e alkoolit e dëmton zemrën dhe ndikon negativisht në organet e tjera të trupit. Alkooli nuk mund të jetë asnjëherë ilaç. Këto dy konkluzione u arritën në vitin 2015, kurse profeti, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, e ka thënë këtë përpara më shumë se 1400 vjetësh. E shumta e atij që të deh dhe e pakta e tij është haram. Po ashtu, i dashur ynë, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, ka thënë se alkooli nuk mund të jetë ilaç. Vërtet, ai nuk është ilaç, por është sëmundje. E pra, Universiteti i Harvardit nuk ka sjell diçka të re, sepse profeti, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, e ka paraprir atë duke na lajmëruar se alkooli është sëmundje dhe nuk është ilaç. Dietarët kanë shpenzuar miliona para për të konstatuar të kundërtën e kësaj që thot hadithi profetik. Por se ata në fund dështuan, a nuk e meriton të respektohet e të nderohet profeti fisnik, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të?